Gjasht, s'jom kanë heq mirë. Gjasht, unë e pakën, as dje, as sot. As dje, as sot, kret. E, unë apet, sa petë një, pa pos fajone, i rrda me të ti me thonë. Unë, nëse të kisha mori nati, ose nëse po menoj se ti e fajtur, ose po menoj qëto, mas pori se të kisha bo buken, të kisha thonë bëne vetë, ose të kisha thonë, le të bënë mërdi kushtje të pësa me të bëne. A dim, që të sene, si kisha bo. Ti dush me më kuptu edhe mu se seriosisht kja loj nuk është qysh po duket për jashtë, nuk është qa që letë, njëri ka emocione këto grek. Unë apet sa apet unë i erdha me... Këto dush me ditë. Unë po menoj këtë e kondër, po menoj që t'ka fol dikush jashtë. Jo, së më ka folë kërkush jashtë, veç dush me ditë se shumë... E po ti me këto po ka... Së di... Unë apet sa apet i jela më ka afru me thonë qa u bëllë. Veç seriosisht, si jo më ka mirë që ta ditë. Nuk është si të ko morë ty i noti ose ndikon kërkuj në kërgjo... Unë gjithë së më ki morë, se si pas për me morë. Se për kundra së një më konë... Të thashë, e po të më apet. Gjithë di së herë, ku si konë të këtu, se asë jak njës hori, e po më bëhet jetu i gjutë kungja, pëse t'ka nominu. Dhe më thonë, bëna armish, dy armish tjerë pa i posiq për ty. E ti të njështë të rrënë me ata, të më sëmdojnë asë një farë shpjegimi. Por nejse. Kam vit me të shpjegu, ama qërës. Nuk kry. Ska mujtë. Seriozisht e kam. Nuk kry. Kam shumë djenja se... Kërë nuk mujtë, diçka me t'ja spëgu një njëri që është duhën e vetë, ma mirë ka një me la që është do, e ta një vitë. Kom do është marë me t'spëgu njësër, ama qëto ditë seriosisht, jam konë mirë.